Shikues të nderuar, selamu alejkum, wa rahmetullahi wa barakatuh, përshëndetje për gjithë ju që tashmë jeni pranë ekraneve televizive, duke pritur që të startojë emisioni i rregullt javor Rruga e Ndriçuar me profesor Dr. Shevçet Krasniqin. Edhe sonte, si zakonisht, pra jemi drejt për së drejti dhe të hapur përmes linjës telefonike për të gjithë ju që dëshironi të jeni pjesë e këtij emisioni. Kur selamu alejkum, mirë se erdhe. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Mirë se jeni. Nga ky moment i pres me pyetjet e juja, pra me SMS dhe njëkohësisht edhe me linje telefonike. Hoxhë, po hym në natën e 15, nëse po gaboj të muajit Ramazan, gjysma iku, kam betër edhe gjysma, sigurisht edhe kjo do t'ik shumë shpejt. Elhamdulillah, pejtë madhët Allah, të barek e wa ta'ala, për çdo mirësi dhe begati. Elhamdulillah, për këtë muaj Ramazan. Elhamdulillah, për këtë islam. Elhamdulillah, që na mëndësej madhi Allah, me arrit deri të gjysa këti muaj të bekuar. Elhamdulillah, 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 natën dhe ditën, elhamdulillah, për çdo mirësi dhe begatit Zotit ton, të baraka wa ta'ala, e gjithsesi ne jemi të paaftë për ta falendëruar Zotin ton që shmeriton i lartë madhruar. Zoti meriton më shumë se sa që jemi në një gjendje të falendërojmë. Këtë ka dëshmuar dhe ka potencuar edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ja ai ka ditë me falendëruar Zotin, ja kush. Ja e ka ditë me lavdruar Allahun ja kush, por me gjithate një njërën prej doave lutjeve të ti, të cilët i ka bërë, duke që në sejgjide. Hadith është pak i gjatë, ku Aisha radiallahu anha, thë të qovë natën, prej ka me dorë, nuk është bona marak, natërështë si gruja për burë, dhe kërë ula, i shkan në sejgjide dhe shkan të thonë që dovë, mes tjerash, La uthni thanan alike, ente kema athnejte ala nefsik, nuk mund të falenderoj të lavdrej ty, që shte ke lavdruar të vetën tane, që shmerit të në Zotit. Zotit jon të barek e vot ala. Pra, falenderojmë Zotin shumë. E falenderim është i badet i madhë, është adhurim i madhë. Zotit jon, ojnë të shkuruhu jardahu lekom, Zotit jon, ka thonë Koran, nëse falenderoni, a i knasit me juve, a i pajten me juve, a i është razi me juve. Pra, është rrugë e fort, është mjetë, është metodë, është shkak. Shumë i fort për të fituar knatësinë e Zotit me falenderu Allah. A së kushton kur gjë? E falenderon me zemër, me mendje, me gojë, për dhe me gjemtyrë. Sikur se ne gjetë Ramazan. Gjetë Ramazan me shpirt, e kemë pranu mujnë Ramazanë. E me zemër, me mendje, jemi pregadit, jemi koncentru, jemi munduar të sa ma shumë pregaditëm nga ona psikologjike. Me onë të gjemtyrve, përrim pa humër, pa pipi, kur ka thonë Zotit, diri kur ka thonë Allahu. Plus asajna me gojë, halep e falenderojmë Zotin tonë. Kjo është pjesë e shukrit, e falenderimit, që kur të bëhen të në bashkë, e kanë atë madhështin e vetë. Kanë atë madhështin e vetë, atë lërën e vetë e madhë i Allah. Ati kofshin falë, e lusëm Allahun që Zotit jenë i knasher me neve. Shka gjysë me Ramazanet, nëse kemi ymer, apo ata që kanë ymer, kanë jetë, kanë me pritë gjysën tjetër me emrin Allahu, të barek e vë t'ala. Gjysë me Ramazanet është me e lehtë, gjysë me tjetër ka obligime ma shumë, të shku për fundit, të shtu pesha dhe rëndësia Ramazanet. Dhe ditë e mesmet Ramazanit janë më të mëdha më të vleshme sa dhe ditë e para. Dhjetë netët dhe ditët e fundit janë më të vleshme sa dhe ditët e mesme. Andaj një sa ma shumë që shkojmë për i funit, dohet me shtu intenzitetin e punës ma shumë. Tashme edhe trupi, truri, sistemi nervore, sistemi tretis, janë adaptuar të gjitha, elhamdulillah, fizë dhe gjeleshanu, hëdhe fëmija pa gjerojnë. Mu po mje marrë shumë marrë, po mje tërë, po mje me shiku dikend, i cilë nuk ka gjithë Ramazanin. Këtë mojë të bëkuar. A që letë që ka letu i madhë, dhe zëtë e bare kjo të halë. Allah e në mënë soft, me edhe dite që kanë vetur, me agjeru i Arabi, dhe me ne përënu i madhë, dhe zëtë. Ti kofshin falë. Edhe një fije shpresë është dhe hapja gjamija dhe të pritë ndoshtë shumë shpetë. Po me emër të Allah, shumë shpetë, me emër të Allah, shumë i mëtë kom të Zotit që
para funit Ramazanit, xhamijat kanë më hapën edhe ashtu kanë posë. Edhe këtan po. Dhe kanë posë një ndjenjë që xhamijat para bajramit kanë më hapë me emrin Allah, një ndjenjë kam hala me emrin Zotit, me majke përfundon. Përfundon në fjala, përfundon si epidemi, për hapën e shumë për ndryshe gjurmët e sajna, mund t'jesin ato, mund t'jesin edhe me muj, por me emrin Zotit e kalum këte, me emrin Zotit. Atëherë kemi telefonatën e parë, së duket, regjia, inkuadrojmë. Allah, salamu alaikum. Aleikum, salam. Kësha dosë të rrugës, në më një 23 pytje, se në komendë, më njëtë, dhe përgjigje, se apo si, si dhe pytje, s'ka më ndajonë. Po? Pytje po, në më për që të pandemijën, për të atjefë, se në emisjen para 23 javë, dhe në më që për një njëri kashtë mëve, në është e kujtyrë të rrugës, për një njëri kashtë mëve, nuk mundet me kalu kështu, e pse nuk e kemi në për libra fetare ose që ka lemru Allah e tere, këra nëse Muhammed dhe sërë me adive, dhe se këmë më lëmtu në për tëtë, nëse këmë gjithë kërkën. Edhe si shkurt me ne që në thëmë i zatë balaverë, me ne. E dyta për punë Ramazanit, është në mëndimi jemë edhe që në posë këtë dhe pak me të shukë, kështë? Mendoj që Ramazanit, para se me këmë obligim, është një mirësi ekstreme e modhe që Zotin nga ofrën të mund besimtarëve. Pas shkit njërësi, atë është përplime, pas unë mënoj që nuk mundet me përfitu një njëri nëse të në kuhën, të në vitin, të në haram e pa ndërprejet. Unë në kom qëtë mendim që nuk mund nuk oshon të njërë në Ramazanin nëse të në vitin vazhën në haram e kështë pa ndërprejet. Sëse mënoj që para se me këmë obligim, është një mërësi, mërësi ose një shërblim shumë i malë për i Zotit, për besimtor, e vetë. E treta, nëmën e këmë për i lukë, dhe mënës, është, e ko problem me lukë shumë. Edhe, unë vetë tash, gjë që më vetë, po atë në përmenë, në lukë, nuk përdi një poguzim, e thonë, asë po jem, që i thonë preshe, asë po jem që i thonë mëte preshe. Nuk po probleme shumë bëhe me lëkë. Në regull, do të mërë një pas pak përgjigjet, falemderit që u bëtë pjesë e këti emisioni i natën e mirë. Nëse nana në mundon lukëthi shumë, së parë falemderit për qasje, po për kyqje. Nëse nana ka dhimë të shumë të lukëthit, dhimë të cilat nuk ka kush me qenë padurushme, me qenë të randa. Ku me vështërësit madhe i dërë njeri ju. Dhe të prish nana. Sepse ka probleme në lëkëth. Dhe të prish. Në i ditë kërë shumë smutë, dhe të prish, kërë mami le të agjeron, e pas të i kompenzan. Edhe të sigurisht të ke konsultu ndo një mjek, mja marrë ndo një tablet që përdorën zakonisht për ta që kanë probleme me tretje pas buke, apo para buke përdorën nga një tablet për mësë më shkaktu tretja e ushqimit, mësë më shkaktu dhimbje në lukëth. Ka barna, po nëse skrym, po në asato e prish. Qështja e parë, nuk e ti e kyqë, për nuk e di a jetë i njëti apo tjetër i cili më ka thonë se e ka lezun në librin tim, në njërin për librave të mi qëndrime në kohë, që kam cekune se madhe Allah dhe dërgaj së mundi njërin pas tjetërës. Kohë pas kohë dhe dërgën Zotë i smundje, të shku për i kiamet të dërgu Zotë epidemi të ndryshme, smundje të ndryshme të cilat nuk kanë qenë të njohëra më herët. Pas taj kesh kanë reciprocikisht për balë mkateve dhe prishës e njerëzimit. Sa ma shumë më prish njerëzimi, as ma shumë që në Zotë i sprova të ndryshme bela. Dhe me këtë kje hadithe, nuk kanë një publë që përhapet zinaje, kamata, illa fëshafihim o të aunë, o lëvgjallet i lim të konë marufe, fje silafihim. Popull ku përhapen dëkurit negative.
e ka cek alkoholin, zinon, se në kryt e dukurive negative, komatën, kryt e dukurive negative, fesadin madhë bëhat me fajde, me zina, me amoralitet, se në lidhët ato e rrenë alkoholi, lidhët, të në lidhën të këqia, pra, sa më shumë për hapë dukurit negative këndej, priti belat këndej. Priti belat këndej. Dhe, o në kam cekur, bukur gjatë kam folë dhe për këtë epidemi, po nuk e kam publiku, sepse këtu dalin tash në qëndrimin kohë 11, që dhe dalin shala vitin arshëm, sepse këtu e për këtë vit 2020. Kam cekur, bukur shumë kam folë dhe për këtë epidemi, nuk arë kja rasisht, pa marësisht ta dore njeriut, sepse enda nuk dhjetë dhe ndoshta kur nuk dhjetë sakta dore njeriut aja. Ne nuk mund t'i besoj medjave 100% që ka thojnë. Ato mund t'a mushin mende i dikun, por njërë prem jo, se fundja shëftën nuk o kush për ta të regu, nuk ta të regojnë. Medjat mujnë me spekulu, mujnë me aqëllu, mujnë me aqëllu. Ma dje edhe akuzat e shteteve të ndryshme njëra ndaj tjetërës. Ta shku njën e mëhën, tjetëra pëhën. Me t'i pa letre i qëvër të tënë, t'i mbetësh me besu kësaj e sas njënës. Nuk e zhjithë tjetër. Pra pa mërësisht, a është dore njëriut, a nuk është. Që që dore njëriut ka qenë në luftë në dytë bëtërore. A ka qenë. Lakmija madhe e Hitlerit. Më bo mërejtë të dunjas, me pak fjallë. Me zapu dujan. Me zapu dujan. Unë edhe pikë. Pra, a i ka qenë iniciatori kryesor. Mirë po, po mos kështë të thamë, zoti, a këshë ndekë që ata 10 miliona njerë që kanë ndekë? Më shtë Hitleri se ka bo men që luhtë amërinë edhe në qanin patësor atje e një Japonijë, në Indonezijë, në fundë dënjase. A në është ka bo menë me qëtëfar Evropën edhe ka pak që të azin e afer që e ka qëtu. Por, Zotë i din ka dirët e vete, dirëtësit e vete. Ka njerë Zotë e bë njeri unë sebe. Allahu ka thamë, suratul Isra, wa idha aradna en nuhillike karjeten, emërna, mutre fiha, fe fesëku fiha, fe haqqa alejhimu l'kowlu, fe dëmërna hum të dmira. Ajetët Koranit janë ma dhështi se cilja me dvetën e vetë, se cilja jetë. Kur duham i përta Allah, kur duham, apo nëse duham, që i dush, varë që për këthënti, nëse duham, ta shkatërojmë një vendë banim, një popull, një shëqirini, i urdhërojmë, parin e naltë, me bo fesatë. Me përhap fesatë. Këta të tjerë tjenë dvegjel, këta më në pëllohen letë, petë më dhejve, dhe thënë mirë koka, se i madhi pa banë. Njerës të dvegjel, njerës të masë e gjerë, shkanë si mbas Paris. Që që? Shekullin 20 është pak më ndryshe. Për ndryshe, shekullin 19. Shekullin se një pak më ndryshe, shekullin 20, periodën komuniste, për është po du me marrë më shamë, më konkretë. Qëka ka thonë një Enver Hoxha dhe qëka ka thonë i Tito, 22 milion në Jugoslav, kanë rejshë plak edhe kanë thonë mire, ka kujme që më, kujme që më që a thëtë kjo kujpuna. Qëka ka thonë atje një Stalinë, një Leninë, një Kudijunë, një bashkim sovjetik atje me 2-300 milion banorë, kanë që ashtu është. Njerëzit, ose në Turqi, qëka ka thonë një Atatürk'ë, Ata hala mas dekjes tina, që qënë vjetë. Hala bojmë bëjnë fjallët e tina, në krytë e tina, e le më kërëkonë gjallë. Më ranë mesë se dëshka shkrysha për të, dëshka një farmë kisha punë dhe të, në shkrymë, për ta më kujtu, dhe si me kaj shajtë, si me qënë pejgamerë. Për Allah o për thëtë, vë idha rëdna e nëhëllik e karijetën, e mërna më trefiha. Ne i urdhërojmë, kër dënë me shkatru një vendë,
Kur ti vjen taksirati, me fjalë tjera, kur ti vjen taksirati, një populli, një shoqërie, Allahu u haqil dyrt. Se pa haqil zotë dyrt të fesatit, se në bëjnë fesat këta, u haqil dyrt të fesatit. Dhe këta menojnë që o knaqen, e bojnë dhe që mushe qëtu. Kur të mushe të e zullumi shpërthen për qkafit, për trashet. Zullumi kur trashet shpërthen. Trashet zullumi për snaltit. Këta po është rejnë shëplak, heshtin, pajtojnë, se manipulohen për slartit, dhe atëherë vjen dënimi i Zotit. Mirë pyetje, a nuk ka mundësi Zoti me dënu dikën pa çu? Hiç pa ishte njerëzit, vetë vetëm ja çu dënimin. Po, por Allahu kështu ka bo ligje. Pra, pa mërësisht të ashtë dore njëriju ta, dore Zotit. Këtu nuk ka rastësi. Më bloku bota krejt. Leti vdekjen e kaqë njerëzve të infektuar 2002, 2003, 2004, në ashtë amrin 5. Por blokimi, si me qenë orë policore, si me qenë gjendje lufte, pjesat dërmu se shtetët botës, ma dje shtetët e vogla, se shtetët e vogla jenë kur gjuheq, shtetë ma të fëqishme në botë, mërë një pjesë Kines, atje mërë Indinë, atje mërë Amerikën, atje mërë Francën, Anglinë, Gjermaninë, kush për jetë në botë, ka lëzëm ti mu, ta Rusia atje, kush për jetë në botë, për tjertë jenë të vegjelë. Nuk ka këto rastësi, Zotit dënë me qëtë. Që ka dënë me bo Zotit, ma sajna mbetet a shofim. E për punë e Ramazan, të bënë një pytje kësë e zgatën pak. Tha Ramazan e para se me qenë, ha, tha njeri ju nëse bënd të tanë vitin, keq e keq, nuk e besej. Që që, nuk ka mirë të më përziti edhe one. Tëtët pare, nashtë. Edhe shtetë mramen, tretët për nanën tonë, Allah që përblevë. Që të më se përziti. Të thuj pak më ndryshë, thuj shumë tutna, shëmtutna se Ramazani nuk pëndikën sa dohet të këta njerëz, të cilët prej Bajramit, deri në natën e Ramazanit, se Bajramit vje mas Ramazanit, për kalë Bajramin qeter, deri natën e Ramazanit, nuk lenzes pa bo, ku vje Ramazani i gjunë arakin, alkoholin, i gjunë, ku dijunë, të natë qijat, dhe kapet për gjamije, kapet për feje, për tutna që nuk pëkryn punë sa dohet, s'pedi që a bohet me ta, edhe në s'pedi që a bohet me ta, edhe në s'pedi sigur te. A më nuk përgëzojnë për zihën rahmet Zotit. Ja. Me ja vendimi për fundim të arre. Ja, për mua aj, që e fjem, aj me këtë jetë dëmët mu me e mirë se onë. Më së pira akin korë. Së konë se këmë pia se pi korë, asë këmë jetë me pi. Por, a më mirë me ka një mujtë dhe të rukë Zotit, e një mëdhet mës me ka, apo me ka laramon, apo edhe që të mujtë dhe mja hupë njerit këtë. E me qa me dëshmuaj që është islam, musliman. Kjo i bjen edhe për ata të cilët tuk falen e për ata për shumë njerës tjerë. Ose motër që konë e ka shamin, ose mëse priva, për i zedë zotë, mëse priva, mëse ndala, edhe për i që sajtë mire që ka. Më brëse ma mirë pas një të mirë sësë asë një heqë. Ramazan është madhështinë vete. Mëse që kërë Ramazan? Nashta jo sëtë, nashta 10 vjetë kë vazhdojnë qështu, po nashta mas 10 vjetë, dhëtë ja, bëllëmu, a gjirushëm, pej Ramazanit, pej pastrimi qëpirtit, a di që bje kja, drejtë më rrasë në haramë, që bje kja më rrasë në raki, nëse mund të krahëzaj, nëse se qëllë e zëtë më faltë, edhe ju më faltë, sikur si njeri cili bënd të shë pastrojët, me parfume, me arome, me Mashallah. Si të pasur të mëmë, vesh kanë Allah të ndërës, kënë kanë erizime të zeza, ujtë zeza, shlomë zhytët krejtë në të. E qka boni? Pej ekstremit ka, ku e bo i pas të kona me pa, ka lejnë në ekstrem atje bo pesë. Edhe njëherë thëtë, ja, së më ka hije mu? Edhe lejnë. Sepse sheh vjetën ku është, edhe sheh ku po do me shku. Ndërsa i cilë është kanalizim gjithë, nuk e shet e tjert. Ai cilë në haram gjithë, ai nuk e shet tjert që nuk e në haram. Ai veç haram shet. Hajni veç hajna shet. Hajni veç hajna shet. Kur rrën me ty, kur rrën me mu, kur shkon të edhe të shok të vetë, e të mishë të vetë, ku të shkon, ai qatë shet dhe shkat, valla kësha marë qëtë. Instiktivisht në nëvedijen e vetë e ka ai. Pra edhe harami e kështu më ratë. Andaj, një mujtë të Ramazan bile, alhamdulillah, një mujtë, mami, një mujtë,
Sësahet. Pyetja radhës, thotë jam nga diaspora. Kemi disa takvime këtu, një takvim që na kanë pranuar neve, thotë është 20 minuta më vonë me bën iftarin se sa takvima të tjerë. Apo që bëhat ku iftar, çysh ne veprojmë këtë. Këna kanë bërë disa pyetje ne këtu në radhë tjera. Unë nuk muj me e prej këtë çështje prej këtujt në Evropë atje. Sepse unë kam institut i cili mirët me këto gjana, me këto sene, nuk jam atjen pasaj në vendet tjere, mune me hinë njerëzve në hak. Për mendimin tem, takvimi, këmë thonë edhe me heret, me i sakti, mendimin tem dhe mendimin e ekspertave që njëmë konsultu me ta në botën arabe. Sërve që jemi, mendimi jem që jam konsultu edhe me, se mendimin tem e kam të ndërtuar, mbi mendimet e ty në ekspertave, shokëve të mi, kolegëve të mi në botën arabe, për çështjen e takvimit veçanti për Ramazan. Në botë ekzistojnë shumë takvima. Më i sakti është Isna i Amerikës Veriore. Më i sakti. Veç atë, veç e gjon edhe e lyp edhe qytetin Greki, edhe mos e lodh me ta. Fatmirësisht, shoqëri i Zotit se vjetë, nuk i dje ka qenë vjetë, së më kujtohet se di, se vjetë në 70 vjetë, të këne këtu në Kosovë, 2 minuta 3 lunë veqë. Sëfër. Niftar lunë 4-5 minuta. Në sëfër shumë sakta. Për deri sa, para disa viteve, unë kam rejtë, dalim deri 20-25 minuta. Tash është fort mirë për të këne këtu. Të këni është shumë një takvime. Andaj kësha lutë më siluni me takvim të këni, për në Kosovë. A ta që kanë sytë dhe tash? Takvim jonë është shumë, takvim është i mirë. Takvim bërbe që anë të sufirë më stashtyjnë. Një minutë, dë, tre më stashtyjnë më shumë. Leti që ozani. Ozani është me selin vete, koha sa bajtë hinë që atë. Unë përbazohë më shumë takvimin e tynë atje. Takvimi isnas, me takvim bas islame, për sabah dhe për akshëm, për iftar, për sëfër, kjo mësë më rëndësie, lunë me minuta veç. O shumë i sakt në Evropë. Dhe e këtë gjionë qytetin, ku dhe që i mbotë. Për ndryshe vla, është edhe alternativa tjetër, metoda tjetër, të e alën qafë që aty në që a kemë besu. Për shumë dhe në Kosovë, ku në a kemë besu fejnë basi islami? Në të banë qafë e zëtni atje. Me shok të vetë. E që është kërësia pas islame. A kanë marrë mësi për ata? Në qafë në paqin. Nëse kanë gabim. Në qafë i arabin në paqin. Edhe i kanë qafë. Së një ikë përgjësis. E kanë sevapin nëse qëllojnë e bëjnë mirë. E kanë dhe gjinahin nëse manipulojnë me njerës apë nuk e neglizhojnë. Në punë dinë të kanë neglizhenci. Në punë dinë të ku varë një badetet e njerëzve. Agjerimi, namazi, bajrami, gjemaja, janë ibadetet që me të njeri ju, këtu i ko matë shrejtat dë njëtë njeri i ka këtu. Nuk bëmë neglizhu. Në Sudan atë jenë dëgjohë e pashë në gjëzirë, në Sudan, muezini ka thirë zonë dje par dje. 5 minuta dikon, në përmjën televizionit, ta shë gjinja kanë bojnë ftarbe të, para kohë. E ta shë mulle me kërku e fali zërtaresht shteti, me kërku falë për medjave, e na bëni halale, kem nga buë, bëbëm. Pse? Sepse të të mbërë përgjësi në dykush zëtë një. O zanët të një kanë besu njerëzit. Fejnë të anët e ka pështet ty. Kështu ne e kemi në dinin tonë, disa qështje. Se puna shambull e kiblese, gjamise, imamit. Kur dalë nëse jetë imam, unë e lidhën masteje, unë nuk kam nevoj me dëshua kia s'ki abdeste. Asë nuk pyti. Të këmë lidhë, të këmë pështi, këmë pështet imamit, o kërja mesele. Pra edhe këtu, të takvime dhe atje ju, këni besu ju, këni pështet, që asaj kërësie, basi islamet që keni atje në Gjermënia, në Zvicra, ku dhe qoftë, ata ju paqin qafja arabi. Andaj dohet me bashdu me ta. Nëse kanë mirë ata, kanë shpërblim, Zoti shpërblim. Pa nëse neglizhojnë, e ja bojnë gjinohin juve, edhe gjinohin e vetë. Kemi telefonatën, radhës po, në kadrojmë, selamu alaikum.
Aleikum selam, rahmetullah, dhe berkatu. Ju të shëndet, po, kohë e të të mave, hoda, inderuar, në pyetje, ma shkur dhe jena të pritë shumë, po, po tami me ashtu dy pyetje rëgjës në ndërruar. Po? Pak për para, e va, dërësin, që dhe ditë e fundit jenë ma të bleshme se të ditë e para. Po? E dyta, e para pyetje, jashtoj pyetje në dhejtë për dhejti, nëse e ndigjon në e herë e këtë emision Sabri Bajkura, bolë mirë e fa huë dhe inderuar, bolë mirë e fa që në posin në qofë, në posin në qofë Sabri Bajkura në gjithë stafin e tina, edhe na nuk kena në pësua huë dhe inderuar pa gjinohë, se deti që në kone të gamet, Muhammeti Salata dhe Selen, ju në fonë luftën e detit të rëthudit me pushkë, me pushkë. Mu se kam përdenë, fonë të të kësha lutë, se në gjemoti kërë fajë, jo vetëm ata, sa ata e në tonë, dhe lorë kënë tonë, nuk jenë të shtetit, po mësme të morë gjendje në politikë. Era në politikë nuk shkonë. Nuk shkonë. Ju kështruët, me bëha penë, me bëha penë, për sotit më shuë gjamiat, më fërë, se vetë po koni dhe ajetet dhe në hadithet jenë fakta që ditë e fundit jenë më zhërëve se krejtë. Në regull, faleminderit për telefonatën. Selamu alaikum. Atëherë gjia do të bëm një pauzë. Në regull, do të bëm një pauzë së shkurtër dhe pastaj do të vazhdojmë me pjesën e dytë të këtij emisioni. Qëndroni me ne. U rikthyem në studio dhe vazhdojmë me pjesën e dytë të emisionit Rruga e Ndryshuar. A kemi telefonat, apo? Alo, mi mrama. Kemi telefonat, selamu alaikum. Aleikum, selam. Unë jam një djallë, i kam 12. Po? Edhe jam të agjeru, dhe sa me pitë hoxë në më pranuhet a ju. Në zregull, faleminderit për telefonatën. A i vlo pyti një pjesën e parë, dy pyti i patë, tha ke thonë që dhe ditët e fundit janë më të vlashme se sa dhe ditët e mesme. Dhe po ashtu pyeti për tha dhani mendim për Bashkinë Islame. Çfarë po të thotë? Unë në Bashkinë Islame nuk e shtoj kishës. As nuk jam të folna me kishë kërkan, edhe se kam traditë tamë me kishë kërkan hiç. Se cilë është më amel vetë. Por më po tregoj fetarisht. Fetarisht, nëse dikush e merr përgjegjësinë e diçkafit. Ti shteti çatina. Nëse ai të bën dallavere, çaft poçt. Dhe kom e pas në qafë. Tamam? Po. Kom e pas në qafë, o vla. A i mu në mashtra në këtë dynja. Po zotin se në mashtra. A fat këtësisht, as mu se vabës e mahup. Për shambull, nëse runa zëtë neve në del një mëmë dikush, i cili është munafik, dhe në falë më astina. Bile në shtenë dhe me kajtë. Tamam? Në mu është dhe në shtenë me kajtë. Dhe mas një kohë, mas 10 vjetë, 20 vjetë, dele dhe thëtë që për dalë, po më këmdu me ta, këmbu hajgara me ta, po e më falë për abdest. Ta është bje pytja, na që e në falë mas ti 10 vjetë, 20, në pasë në lagja, në qëteta, imam. Qa bëhet me namazin tonë? Ka nevojnë e me bëhë kaza? Ja, s'ka nevojnë e me bëhë kaza. Ja, se va për neve s'na mungën fare, heqë mëse tëtë. A i veç vetja ka bo, neve s'na ka bo. A i e ka gjënojnë për veti edhe ka gjënojnë tonë. Ose shambull tjetër, ulemaja kanë thonë, Arafati kur është ditën e 9, Dhilhijja, Arafati, në haqë, e që është dita kryesore vitës, dita kryesore haqive. Kanë thonë ulemaja, me bo njerëzit atje në haqë, ato dhe hecë atë kejtë, me bo më ranë ujdi,
habitin hanën, se kishë kënë me hanën, habitin hanën, dhe vend që me nejtë në Arafat, ditën e 9, rinë ditën e 10, ose ditën e 8. A më këtë haqisa, nuk ka të dhe për dhe jo, si më bajram përbojnë e jo, së përbojnë e jo. Në Arafat dhe me kanë tonë për e herë. Dhe krejt haqit jenë për e herë gabimisht, në kohët gabuar. Në vend të dur, a më në kohët gabuar. Masë në e marrin vesh, se nuk kanë qëndru në kohën e duhur. A në faktikisht, pejgamberi kanë sallallahu alajhi wasallam, el haqju arefe, haqju është Arafat. E që bije pa Arafat, haq nuk ka. A ka nevoj që ata haqji me përseri që atë haq? Jo, nuk ka nevoj përseri. Pra, këtu ishte ajo ideja që thamë ne. Ne ja u kemë besu këtyne. Takvimin. Dhe kështu duhet të shkojnë muslimanët. Lehet ajnë burrat mirë, ajnë burrat qi, ajnë dëna nuk i dënë. Është mesele tjetra e. Mesele dinit. Ju ke pështet një imamit, ju ke pështet një institucionit. Mëse lëdhë kërytë mo. Nëse ka mirë, nëse, edhe nëse ka gabim, po përpjeket. Përpjeket ma qëllu. Nja qëllu prapë se vapë nuk i hupë. Ama nëse nuk përpjeket, nuk e lodhë kryt, e neglizhan, e Zotë më sadhash me thonë qëllëmisht e bërë nga bim, atëherë, pasha Zotë në qafë ka vetën dhe neve. Apo? Qafë në ka tande. Për punën e 10 ditëve të mrama, kë lidhë me gjamija, kë ndërruni. Gjamija të vla në përshpërësoj me qëllën, por unë e përbesej, i përbesej, po mëndej që tani jem që atë mëndim, qështja gjamijave nuk ndurë mos islame. Është ndorë qeverisë, është ndorë ministrisë. Pa e leju ministria, nuk mundesh ti me qelë gjamiat. Nuk mundesh. Qeveria dohet me në leju që mu bë bashkë. Me pas drejt mu bë bashkë. Nëse lejuet mu bë bashkë në restorane, nëse lejuet mu bë bashkë në për shkolla, në për kudiju në institucione, tjera, lejuet e në për gjamija. Onë dhe të kësha dashtë shumë, dhe të kësha bua pëllet e kësha lutë, njësin shëndecit në veçan ti, që bile 10 ditë që në mëram të Ramazanit, me shiku, e me naboni një përreja shtim, me në liumi që lë gjamijat, në të rëshë kontakt pasin islam e kërësin atje, në të rëshë me masat preventive që dohet me i marë, me masat preventive. Me maska, me dorza, me dezinfektim të vendit, për çdo ditë, me distancë, më falë në qami. Po shpresoj që kanë me pas parasysh, inshallah kanë një arabi. E së në lojë njështë se bëllë mojë që dy mujë ditë, i kanë marë malë njerëzit, i në përmalu për gjamija. Allah e trujtë, Allah, falim derit, e për punën që i pas zhate. A për që zhate tash me ty, që ka me boni shkriti? A du të më të asetu dhe se, e thët 12 vjeqar jam, po agjeraj. Po, Allah e trujt ojë vëglesh, Allah e trujt e na fak paq. Allah e trujt e bësh djallë, burri madhë, e mirë, e vyshëm, e dëbëshëm, Zotë i trujt. Kemi telefonat, në kuadrojmë, selamu alaikum. O, po të gjohëmi telefonata. Selamu alaikum. Aleikum, selam. Do është ta një pyqje hoqës. Urna ne. Kështu vëne që vetë vjetë kam një problem, do është ta me diskutu pak me hoqën, me morë mendimin e ti, lidi me namaz. Po? Problemi është konkretisht e namazit së bohet. E kam një problem, nuk më shfaqet shpesh për kohë pas ku e mre nga 3-4 muje një herë. Më vjen një farë kështë në mendje si një ide që përdu me vdej këmë mrena ditës shë. Edhe në mëngjetë, kur qëna me falë së vojnë, nuk kom furës për me falë së vojnë, është e pa mund që me hy në banje për me mora vdes edhe me falë së vojnë. Kënë nuk më përsëri të shpesh, e kënë 5-6 mujë kështë nga një herë. Po është një kuet gjatë që edhe të vjetë dhe më honë që kënë përsëri të gjithë mund. Në regull, pyetja është e qartë, do të merrni pas pak përgjigjen.
Selamu aleyküm. Allah të rujt, të letoft, e të kalof më të mirë. Unë po dyshej që ki ka nevoj për neurolog. Nuk është punë kjo kur gjafit, Allah halem, Zotet e mësë miri, por unë po dyshej që ti për neurolog. Dhe fakti, po më përshtypje mu, qysh në kitë deregje, në kitë nivel, në kitë shkallë me qenë ai lodhi plëkshti që sën në asë një mënyrë më qu, po mirë, me shku dhe bajnë marrë abdest, po mirë me himet njëk dikështët. Me thanë bëhet tërmetës në Shqipëni në sabah, në sabah, tërmetë të zakonë në sabah bëhonë. A që është kalëza? A që është? A djenë forëca? Dë vjenë. Po du me thonë me këte, nga njëherë njëri ju pa keqë kuptime e animën vetës shumë. Si për mirë, si për keqë. Thotë smoj. Qaj që pa që ashtu smoj. Me vojnë të shku për masë e me të tutë, për shambull, ose s'po di që është me përdojnë e me tutë. A mone tani me qu? E që ka ndodhe kalëza? Ndodhe sepse, rastin e parë, ti e qove një mesaj trunit tënë, memorës tënë, se ti nuk mundesh. Rastin e dytë, mesajë i jarë vetë vetiju, instiktive, se ti mundesh. Kjo është qështë e psikologjie. Ti mundesh, edhe mujte. Spa ku përpjekje, po kur o përpjekje mujte. Kjo bindje gjithku një jetë për cilë njëri ju. Je vështë të namazi, je vështë të shëndeti, edhe të shkolla, edhe tek suksesi. Dhe kërë fërshambull, e shëhë dikën kolega tje, kjo i shkreti, kjo t'i shqyrë ta tanë, klasë, kjo hime ta, më tanë ata, ma të dishëm, qasë po dinë. Kjo e të shqyrë, ku kam su mërë ta njërë që po dikën, ta qasë po dikën, asë po di kur gjo, edhe dënë me lanë fakultet. E pësa ta për mujnë? Kë do të me bindë vetën që edhe këmë mundet me kry fakultetin. Do të me bindë vetën që mundet, me bindë vetën që mundet me arrit një sukses. Ose shambull tjetër, nëse ke po 2 veta kur ka për mërrej, një anë është 2 plami tukë, tjetër është 2 metra mi tukë. Këtë 2 plami tukë, me legjik shnosh, nuk zemë me shtia ti, nuk thëtë legjika që mundet këmë kapë me shti kryjtë madhët. Por kë e ka qënë një mesaj shtrunit vetë se këj mune mune ata. Edhe janisë. Edhe janisë. Po më staket që atë bindje kë në kokën e vetë, këj hikë ose dërzohet. Dhe kështu më radhë sukses pas suksese, në për beteja, në për komandantët e luftës, në për... Kështu njëzë ka në rritë suksese. Dhe kje e ka të mirën e vetë, nëse përdoret për të mirë. O për shambull të këtë qështje, këtë pikë, e kam përdorë shumë herë njëtën tëmë. Edhe vazhdoj të përdorë, për shumë për libra, se dikun ka një herë, kam do një veshtërësit madhe, do një temë, do një kapitull, do një... Sa që sa në gjithë në nalë, brrrr, ndo këtë bje për të poshtë. Gjithë në për të nalë, dinë së tamë, për të ndo këtë rashtë të poshtë. Ose më më rënë që më shku dhe dikun, ta më në zona që më riva dhe nalë, kur bjen dorë diçka, më kujtohet natën, ditën, diçka, pa më japa shalë zotën, hala larë kokëna. A mo gjithmonë të pasat bindje se onë e muj, onë duhet të bëj. Onë e muj, a mo duhet të pak. Dhe kështu njeri ju arrinë me përmërsuvet vetën, kështu arrinë me korë suksese, kështu arrinë njeri ju të eksmunde me amujtë smujës. Pra më të dhanë kje për skeqi, nuk muj vala në më quve me hangër bëkë, që më bëkë, bëma këto. Dikur thëtë nuk muj me hangër është qemë. Ma... Ja pe zërë, shprez vetë, që u. Allah ta letoft. Amin, vazhdojnë me tutje, nëse kemi telefonat, po e inkuadrojmë. Selamu alaikum. Selamu alaikum, Naim. Selamu alaikum, Hoxhë Shërqet. Alif, selam. Selam. E kam një pyte për Hoxhë Shërqet, dhe ishta me pyte, a është që ka drejtësi i bashkësia islame? Ty dhe më thamë është në të bokër e tërës, kur ti e gjithë ditën aktiv në për media, për mirë, nuk je për keqë,
e kanë bërë një që një herë në vit, një herë shë bajramon bajram e shë në televizor, asë shë hiq. E dhe sa vë me pyt, asë kjo padrejti që kanë bërë përstia i ta me ndajteje. Faleminderit për telefonatën, natën e mirë. Pasha zotin, në metë marak, më bo në kërtarë bëjës islame, psa mjetë marak, që me thonë që? Së për di që me thonë. Në punë e shambull, asë një trovë lot nuk jetë marak të që. Kërë zotë më së mbohtë, elhamdulillah, onë e konsideraj rahmet, mirësi, begati, të madhët, të zatë ndajmeje, që zotë asë një përgjëtë si dhonë së më kam. Më ka rujtë zotë, më ka kërësi i madhë i Allah, inshallah më kërësen edhe me tej, i madhë i zatë, e rrime juve që shto, e pënej me juve, me popull, që të lutje kam bënë. O nuk kam bo vlajët, nuk ka bo lutje. Faleminderit për mirë kuptim, për respekt, por vlajët, edhe vlaj e birë që në muslimanve që na shikojnë, na ndëgjojnë, na dojnë, na respektojnë, edhe ne i dojmë i respektojnë, nuk kam bo doa një jetën time për më bo dikushin nga anë e pushtetit me pas në një past. As një laj pëzite, kur për jetë, për ata i madhe zëtë t'i kofshin falë, nuk, ndoshta dikosht nuk e besanë, po nuk di që mja spjegu, se sa të paqë të kam djokësin tamë në zemërën tamë nga lakmija, pej presidentit, e në kry minister, e në deputet, e në ministrat, dhe në basi islamë edhe ranë. Se o nuk di që ka të mirë atë, me lakmi. O nuk di që ka ka të mirë atë për pas përgjëtsis e të lasheve, e ngarkesave, është nga në kjo, nuk nga najet, e ndjen përgjëtsijet në tanë në këtë, që ka ka të me lakë. Kështë që mu Allahum i ka hjek, ati ko është në parë dhe kur krytë se kam lodhë, asë nuk e lodhë. Unë e lodhë krytë me kanë me popull, me milet, me vlaze, me motra, u më nuk me punu diqka dhe me lanë diqka për mas, që masit që ka jënë, më metë në do një gjurëm e hajrit, ku mileti, makna në i rahmet, përfitan në i sa dhe pak, për i dijes tem, apo prej asaj që më ka dhoni madhe zëtë, ti kofshin faj, e për mifti, e për përpije të korë zëtë, më së mba, se në ty bëna kam vynë, elhamdulillah, bëak në kam të ty nuk ka konsantë me ju e këtu, se s'moj, s'ka ko. Vazhdojnë me tutje, kemi telefonatën e radhës, salam. Salam aleikum. Aleikum salam. Dhe sa kam një tytje sa dojnë, po? Në nësime i ka bi një arë të krytë të vore, u rritë ora një meter, dhe e gjatë. Dishtë me ditën, a është mirë a keqë, a mi e hjekë ato, a mi e lënë që sheka. Dhe një të që tjetër, dhe që atë le bajhozë, po? Se boba jam i ndjerë, i ka me të marakë më shku në haqë. E qysh ka komun si në përme me përbëdje përësit një do një hoqë me për tanë përme qunë haqë a për qka më do? Faleminderit për telefonatën, salamu aleikum, natën e mirë. Allahu trujt e motër e pas më shëru prind e tu e prind e mi, e tanë prind, e tanë musliman që kanë vdek, të e besu zotin hak, e pejgamberin hak, e Koranin hak, e ditën gjykimit hak. Allahu rahmet, shpirt aty në boft, ja Rabbel Alemin. Allahu va pas të falë, gjënaha që i kanë bo, va pas pranu pun të mira, ja Rabbel Alemin. Allahu va zgjeroft, va ndryqoft, vorët, ja Rabbe. Allahu va mbusht vorët aty në me nuri dhe me dritë. Ja Rabbel Alemin, e fornizoft, shpirtat e tyne, atje ku janë, me të mirat e tina që janë të pafundme dhe të paskajshme, ja Rabbel Alemin, e jena në mujnë Ramazan, e jena me avdest, e vetë sa kemë bëj iftar, në ashtaj madhe zëtë, ne pranën këtë doa, ne imë shërën të aprind, të cilët janë sebep dhe shkak që ne kemi arën këtë dënja, dhe janë sebep dhe shkak që në kanë rrit, e jenë duku, e për neve ka ne qutë, e pa fjetë, e tjere e tjere, mëdje në kanë përcil këtë din, në kanë edukuar në këtë islam, atë sa kanë dit dhe atë sa kanë mujt, Allahu rahmet, shpirt aty në boft, ja Rabbi, e sa pun të hajrit, bojna ne,
Allahu aty na shkruaj sevapat. Ja Rabbel Alemin, o Zoti jem, e sa shpesh unë lutna në qëtë formë, për ata prindë të mi, për ta shpesh lutna për këtë prindë, në veçanti për atë nënta me cila aja është sebeb mas Allahut, të bareke o të ala, që unë e sët me dalë para vlaznive, para motra me folë për fi. Për ndryshë, kësha mujtë me folën për politikë, kësha mujtë me folën me për në farë ku di unë diçka, unë qësh përflasin këta të politikës, nuk kësha folë për fi, ku për mu. Ku për mu se nështëta nuk kësha kanë rrugë zotit, se me kanë rrugë zotit nështë, për nështëta kësha kanë rrugë drejtit. E ta në qanë vynë. E bo sebeb, Allah ja bëf nuri dhe dritat janë vërë, ja Rabbele Alemin, pra dhe nanës të anë, babës të anë të gjithve. Birja e pemve të vorët nuk ka gjatë keqe motër, dalje e pemve nuk ka gjatë keqe, nuk ka shaj e keqe, as shaj e mirë, as shaj e keqe. Binë pemve vetë, tane me hjeka, mësë me hjeka ta, në varët i motër, në varët. Ka nërë ndësa varreza, janë në për luga, në për që binë shumë thera, binë shumë për shumë të vorët i mija tje, kuj ka morën katun tema tje, atje mushët thera shumë shpejt. Se ven jone që ashtu, ven jone që që thera, koqa, kolumria, bagrena, mushët plet, se ven lugë. Që ashtu ka qenë, kuj ke marë atë për të plice, për krahinës, nishët atje, kuj ke marë për mëllës kuqe, kuj ka marë partë të tonë, e kanë zanë që atë ven që atë, dhe binë që ashtu, mësminajt gati. Pra, nësë kemë qërë pej pastru, se mushët thera, dikon mushët me druj, me pëhem, lisa, bungi, qangë, pëhem, të lëfarë dalin. Tash, mëse heqë ti, mëse heqë e, mëse heqë e, dikur mushët bëhet malë, pra të të më pastru. Kështu që më varët, nëse nuk ka druj tjerë, bën me lanje e lenë, s'ka behane. Pa nëse ka shumë druj, dikush që mirët, që është përgjës për atë vore, mi pastru, vë hojë gjatë gjemata dikush, i pastra, s'ka zotë keqë e. A në pëse parim, gjelbrimi, dalja pëmve dhe gjelbrimi bënd të sbi për të vdekurit. Dhe tha, baba ndjerë ka shku në për haqët, për punë e haqët, keni drejt me që dikan bedel. Këtu e në dy sene, nëse baba jëtë e ka lanë emanet, testament, e që kanë mirë me lanaj, por kër të lenë testament, dhe me lanë për parë veta, me shku në haqë. Se ka lanë testament, e ka pas bërqë, tani, jo ka pas bërqë, jo se ka pas bërqë. Nëse ka pas bërqë baba me shku, por e ka shty, që ka shty shumë pleqë të na. Je ti martë të djelte, ti ndoj djelte, që mërë e shpijat, jim ka me të një qikë pa martuë, jim ka me të një pa martuë, o, këta s'kryin dhe në kja me të këzumë, për shka këna që shpirtin e kryje bërqin tënë, se për në zetë deka. Se këta dhe pa ty martuhen, këta dhe pa ty jesë në gjallë, po që të shtyn, ta kësërat li, e shtyn, në zetë deka. Nëse ka në zetë deka dhe ka pas haqin bërqë, ta dini që e ka gjëna e ka aranë në varë, dhe se t'ja kry një bërqin, nëse dënim ja kry bërq, nuk e keni. Ja obligim se kena. Nëse dënim ja kry, ja kry një. A nëse se ka pas obligim, baba, por ka pas qef. Si musliman ka pas qef me shku në haqë, në kitë rast, pra bërq nuk e ki, por me shku o mirë, nëse keni kushte. Dhe se dëni, binë razi vlaznje e motrat, imlin dhe tanë ka pak pare, e gjoni bedeli hoqë, dikon katunit juva, të shatit juva, dikon e bedeli e gjoni, edhe qenin haqë për babën e ju. Në ka drejmë telefonatën e fundit për sante, selamu aleikum. Selamu aleikum. Aleikum selam. Një pytje për hëzën, gatë namazit, sërna adim e falë namazin gatë ditet, unë vjenë kështu, adim hapët goja me gëkshu, edhe një dy herë më karasish me tesh, edhe adi datë namazit, edhe këmë thosë, elhamdurila, edhe e këmë vazhdu namazin, a është dëna, a e këmë prish, a datë në vazhdu pe fillimit, a qëka? Në regullë, faleminderit për telefonatën, selamu aleikum. Jo, nuk e prish, me qëku buza në gaz, ose me tamë të një goksem, ose me të mërthi lemza, nuk e prish, pas taj ti ka thonë, ka thonë, këmë thonë, elhamdurila. Ka të shtit, ka thonë, elhamdurila. Ha, ka të shtit, ka thonë, elhamdurila. Nuk e prish. Pse nuk e prish? Sepse elhamdulillah është edhe fjallë e namazit. Elhamdulillah, ja Rabbil Alemin. Për në lujshë po ta kështë thonë do një fjallë tjetër, jashtë elhamdulillah, e kështë prish. Për ata kanë thonë në lemaja në këtë mesele. Nëse për shamull jetë të falë te, dhe është të falë një motër e ju të diku nga teje. A në vëllaj ju të kështë dhe qoftë. Dhe ti të shtit namaz dhe thua elhamdulillah. A i tjetëri
instinktivisht të t'jarhamuk Allah, aje e prish, ti nuk e prish. Pse? Sepse aje ka fol diçka që nuk është pjesë e namazit, ndërsa ti ke fol një fjallë që është pjesë e namazit. Por ma mirë është mësë me përseri, mësë me thamë. Për ata kur te është namaz, nuk anëve thë alhamdulillah. Por nëse thonë nuk e prish, a ma mirë është mësë me thamë. Pyetja rallës vjen nga diaspora, thotë du me vun bolesën, por për shkak të punës nuk po mundem me vun, për shkak se rrezikoj vendin e punës. Edhe burri është i pajtimit që njëherë mos me vun bolesën, edhe po thotë që pret deri të vjekua haxhit, shkon në haxh pastaj edhe me vun bolesën. Pritë gjeli. Mas pare si vetë nuk dieta ka haxha nuk ka. Gjasat e më dhajën që mos me pasë, por ka mundësi edhe me pasë. Gjasat nuk janë dvogla heqë mësë në pasë haqë. Tjetë nga falë pak marët për gjamia. Gjamia që janë të bime dvogla. Hoqë janë 3 milion njerëz. 3 milion njerëz me i dezinfektu, me i... Me i postë kontrol. Me i postë kontrol, me i postë sigurët. 3 milion njerëz për kataramet botës nuk është lehtë heqë. Heqë që nuk është lehtë. Për ata gjasat janë shumë të më dha, që nuk do të ketë si vjetë haqë. Njëherë për njëherë, s'ka shansë. E haqët e dera. E mas Ramazanet, një mujdet mas Ramazanet, një se haqët me shku. Sepse mes Ramazanet, mes dy beramet, dy mujdet. Një mujdet mas Ramazanet, haqët janë njëse me mëri. Të partë. Zotë i mënët, e para kja. Pra si vetë ka mëndësi mëse pas haqët. E dyta, kush garanton që dhe në haqën tjetër, apo dhe në haqë, për në gjelë sahabë. Garatohet burri, zotin i mëftu i burri ta. Allah i le toftë. Amin. Kërë që ka që përstonë të falem dhe rritë. Në ndikë që ofë gjithashtë. Shiko së ndëruar, dhe takimin tona të radhës. Assalamu alaikum.